Fred Abrahams është studiues, publicist, ekspert i të drejtave të njeriut dhe konsulent pranë Human Rights Watch në Berlin. Libri i tij Modern Albania, From Dictatorship to Democracy in Europe, ofron një vështrim të thellë në historinë e re të rënjes së regjimit komunist në Shqipëri dhe të sprovave e vuajtjeve që kaloi vendi. Ai bazohet në përvojën personale të autorit në më shumë se 20 vjet punë kërkimore dhe analizën e qindra dokumenteve, dikur sekrete nga Shqipëria dhe Shubat, si dhe në intervista me personalitete kyç shqiptar dhe tuaj, që kanë luajtur rol në politikën e vendit që nga viti 90 me styre edhe ish antar të byros politike, udhëheqësit e opozitës, agent të shërbimeve sekrete, diplomat apo themeluesit e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Libri është botuar nga New York University Press. Në këtë intervistë botuar nga gazeta Dita, ai thotë se libri i tij është një kritik ndaj intelektualëve të Shqipërisë, që në përgjithësi kanë dështuar në sfidën ndaj dogmave dhe të shërbyerin si një zë i pavarur. Amerikanët arritën një marrëveshje faustiane me Berishën. Bëj çfarë të duash në Shqipëri, por, tregon Abrahams, ai ka intervistuar edhe Rami Zalin dhe Sofokli Lazrin për revolucionin e 90-s. Ata synonin të realizonin atë që Sofokli Lazri e quan transferimin ndikimit, thot ai.